Unë jam se të ju se kam harrua ato që kam rritu. Por jam të sed përse mos metëm rëdbi se kalumës. Dhe një unë më dhënaj. Dhe duke u përgatiti dyty për dhunë, vesion e dhijë se shkëmranë, në vike me kohët, me bërtit me të mohë. E kësha nëntën për shmisë. Delësha. Po e shohë qëfrim shahë o këthesha në shpire. Po të risën e ke posë për krohin tem, e ta shetë të tjek me posë edhe ma shumë. Me zi të regoha për shurtes, e kesha pak më të letë. Po për herë por, pas shumë vjetë, e njëva vete si bobë. Si bobë? Si një bobë i vërtet. Turpi nuk është june. Turpi është i atyne. Për kraja familjes për një ma ka vlerë shumë madha. Që nga sëtë, 14 prilli, nuk dhe të madhë menë, si një ditë e vujtës për mua. Ky nuk është vetëm një hap i një të mbjetuari, por është një hap për para për të gjithë shoqërinë tonë. Jam një burë, një bobë, i cili po munduhem me ndërtu një jetë normale. E kam bashkëshorten, cili më kam bështetë gjitha të jetës. Dhe 3 fëmijë, cilët janë drita syve me. Dhe janë gjithë shka për mua. Që njerëz të më shohin si një njeri që kam kaluna për shumë gjona. Jam mundu shumë. Unë nuk jam si korë. Unë nuk dua njerëz të më shohin me keqardhje për dhunën që kam përjetu. Dua që të më shohin me respekt. Si një njeri që ka luftu shumë për me mbjetu. Si një njeri që shumë herë jam rëdzu, po prap jam ngriton. Unë jam se të ju se kam harrua ato që kam rritu. Por jam të sed përse mos metëm rëdbi se kalumës. Mos pak kuhe fillun me në i bon testin e durza parafinës. Dhe diku ofër mes nëntës më ardhërani mu. Ja kam bon testin e durza parafinës. Dhe ta shu duke me prit në koridor, jënë ku ato dhumët cilët në marshin pyqe. A dhe në ku politë civil. U kone dhe në shqiptor që punoj ke me ta e njëshin tonë. Po a dit e ka posë rullin e përkthysit. Duke prit në koridor ato, ka u anëshën policia në asetëshën. Dhe ka nërë 2 policë në uniforma, kanë po për kreve, kanë ngre zhag, dhe kanë shtinë me një banje ato. Dhe ato ndodhi ma e keqja. Ma e keqja që mund të ndodhë në njerët. Se ato kur në kësha menu që më ndodhë mua. Dhe një unë më dhënaj. Dhe duke u përgatiti dyty për dhunë, nga britmat e mija, a i shqiptori që u ku ato, i ka ro derës, u imrana dhe më kanë zirë pja tujt. Vesion e dhijë se shkëmranë. Me 16 mars 2001 jam liru prej bordët, me ndimin e kryqtuq. Ato jam kon i fejun. Dhe fill mas 2 jove jam martohë. Atëku jetësha
me prindë dhe lozën më shatë. Dhe me si u martua, i thash vetës. Do të alon të kalun me mropa dhe ta filloj një jetaj. Ta ndërtoj një familje. Por kjo ishte e pa mundër. Se gjitha natë, më kujtoj shnëja shumë kanë ndodhë. E ta isha me frikë, se mës për të dikush për rastin shumë kanë ndodhë. Dhe shu që mas një viti me bashkëshortën dhe vojzën rrugër, lutrën, o vendasëm me jetu me qëronë shkësorë. Të unë një pak ma i lirë, po prap isha i mbyllën në të burgin për mërëna. Sa isha me vete, unë jam burë. Dhe për këto më shë kam përjetu, nuk të të ditë kërkosh. Se të isha më nënqmujnë, më bëllizojnë. Dhe isha shumë i mbyllë me vete. Në vike me kohët, me bërtit në të mohë. I kësha nëntën për shmisë. Delësha. Po e shohë qërim shë do këthesha në shpje. Se turpi ishë më heronë së dhënjita. Unë viti 2005. Dhe për herë të pore ma frukë të organizata e kërëtës atër o kënë të klinika Gjermone e Svitit. Atër më shku 10 herë. 10 herë. Po, kërë sysh nuk më shë morë gudzimin me Imrana. Dhe kështu, që vendusë është ma mirë me ikvi Kosovës. Krejt. Dhe kështu që shkuva në Malzi. Mora familjen dhe shkuva atje. Po edhe atje, shumë më nga i ka gjumë aty në Malazese. Dhe kështu që u këty ma për në Kosovë. Por një notë e bosh me në intervist ishte Vasfia Krasniqi. Cila për mu është heroin në dorë. I marsha shumë lakë. Dhe ishte që kjo pa full, pa që frimet. Dhe kështu, dhe e kam morë, e kam shkru në Messenger fill. Po, ishte shumë vështirë. Por një notë, shku më dhomë për pije. Dhe unë, si gjithmonë me probleme shëndetësore. Dhe bashkëmurët jam tha, dhe anë tha, ki dishka që më atë monën. Dhe atu se di vetëm, pa menu shumë, edhe i kam kalëzu bashkërtës. Dhe shumë kërë jam arrestu në stacionin e policisë në Renas, më kanë ndodhë që kje që kjepit të regu varanë. Dhe aja heshti. E nisi me kojtë, e jeshtë e ashtu atë në nuk bisedu më kërqa. Në jesët me nxes,
më thëtë, Dan, luftë ko. Dhe çdo një unë ka mujtë një dodhja. Po të risën, e ke posë për krohin tem, e tash e të tjek me posë edhe ma shumë. Me zi tregova për shurtes, e kesha pak më të letë, se mos kesha nevoj me dollë natën, me ikë në shpis, e me kojt, e më këtytë. Tash e kesha pak më të letë. Dhe një natë, pëzon bashurtës, ta shkata më nërën edhe shmi të regu vojsës. Dha ja pra ne. Ta po. Ta shë kisha shumë të vështirë me fjallë qysh mja thonë. Nesër e tira, thash me dollë me pi një kohë. Edhe ashtë dollu shpesh me tonë. Se kjo është të rështyr bashkërisë të unë. Kjo për tonë të vite e ka mojtë familjen të unë konë. Që që jemi dollë për kofe, jemi ullë dhe me fjallë nuk mujtë me thonë, ja kumë qitë vendimin se komisioni qeveritari që në ka njoftë statusin, ja qita përfora dhe ato që shkru viktime dhe undës seksuale. Vojza, si e po, tha, babosht tonë për këto, tha e di që 3-4 vjetë. U që kohëve për qofe, dhe më tha, gjdo herë, unë ka me konë krathonin. Si ndjekën atë moment? Në atë moment, kam kohë të pisimit. Unë i shumë i shliru. E njëva se për për vetit, më hek 500 kilo për vetit. Po për herë por, pas shumë vjetë, e njëva vetën si bobë. Si bobë? Si një bobë i vërtet. Se për familje, tem, për dhmint, nuk kam mujtë me konkur bobë, ta më një duhur që është më kujdes të më për ta. Gjithë një njëri nërkohës. Një njëri që ju e kësha gjithë herë pytjel të mive, sët dikun është të në po një mbirë në të ujë tjetër. E di me shfarë sfida është të kaluaj. Dhe unë i thamë ati që ko shpresë dhe mos më të rëzu korë. Dhe i thamë ati nëse turpe nuk është june. Turpe është i atyne. Për krahja familjes për një ma ka vlerë shumë madhe, edhe du me ju thonë tjerëve që nuk kanë folë ose nuk kanë pas dikon me bisedu që kur nuk jeni vetë. Gjithmonë është dikosh që ka me ja majtë krahën, nështë ta babi sot ja u ka dhënë një shtypje me kuptu që nuk kemë veç fjallë, për është të vërdet kjo punë. Që 6 vitet e fundit, jo ka në shok shumë i me për mu, kemi rëfy bashkë, për që nga sënë, ti do të jesh nevoj imi. Unë e përkullem para vëdimit tanë, tjetojsh më një shoqëri se qena na, përbes e më rëtën respektin e të gjithë mejve.
Faleminderit për guximin që ke, që nga sot 14 prilli nuk do të marrë mend si një ditë e vujtës për mua. Që nga sot, kjo ditë do të shndrohet në guzim për të gjithë viktimat. Ky moment nuk është vetëm moment rrëfimi personal, është thyrje e heshtjes së gjatë, është përballje me sigmën që e ka rënduar mbi supe pothuajse mbi 2 dekada me radhë këtë burr, por edhe shumë burra dhe gra të tjera. Kur themi zëri im është forca ime, ne po e njohim dhe po e vlerësojmë guximin për të folur. Po ashtu po japim zë të gjithë atyre që ende nuk kanë mundur të flasin. Ky nuk është vetëm një hap i një të mbijetuari, por është një hap përpara për të gjithë shoqërinë tonë.